Myslim Pasha jep alarmin, Greqia nuk mund të zgjerojë 12 milje në det pa marrëveshje me Shqipërinë. Koloneli i njohur Myslim Pasha, që denoncoi marrëveshjen e ndarjes së kufirit detar Shqipëri-Greqi në vitin 2009, e cila më pas u rrëzua nga gjykata kushtetuese, ka reaguar për debatin e nisur në ditët e fundit në lidhje me ambicien greke për të zgjeruar me 12 milje në detin jon. Ai thotë se e drejta ndërkombëtare i jep të drejtë dyja vendeve për të zgjeruar me 12 milje, por shton se pa marrëveshje me Shqipërinë, Greqia nuk mund të aplikojë për zgjerim në det.